Motra, erdhen dy shkina gjata. Tha, shka ko? Tha, po kërkon me nej me vllat vetë këtu. Tha, ne. Tha, këtu jemi ne motrat. Tha, dhe të vjen nesër heret. Më tha doktori, tri boca gjak ja kem dhonë. Tha, dhe 20 minuta më s'pahin dërtën, tha, nuk ish gjallë. Tha, po i duhen edhe tri. Pa na i kthy këto tria, ato tria s'ja dhomë. Edhe, kum shku atë natë të motra, natën, në 2 ora jom shku të motra, u mërzitëm boll, po u çova heret edhe shkova, kur shkoj, hinat një kafe, çajave të kafeve aty, burra, 100 burra ishin konë, asnjë edhe u thash, po vi pej Drenice, e kom vllaun e plagun, më duhet gjak, a ka një burrë këtu? Asnjë i bemi nuk boni vriu. Edhe e takova një dhonër të hallës, të motrës babës, tha, hajde more, tha, shkojmë të magjupt. Une nuk i urrej magjupt. Kur jemi shkue, na dulën me sharra për para, mendojshin që po na vynë punëtorë, thash, o jo, o djem, mu më duhet gjak se kom vllaun e plagun. Ka 100 marka, ka muj m'jau dhonë. Ma shumë jo. Njoni tha, veç 70. Tha, edhe pi bëj një mik në Drenicë me pi kafe. E, po, kjo realiteti tash, dikush e pleqnon kështu e, dikush hanë mut kështu e, ato e janë punë tyne. E tash, i mora tret edhe shku me dhanë gjak ata tre. Tëni ja dhanë edhe tri boca. Jo më shku në nestrit, se mu më thanë e këshirën, tha e ki gjaku në ujë, je i lodhur, nuk muj. Kur im shku në nestrit me dhonë, ka 250 gram i dhonë, shin thash, amon motër thash, a mundesh me mi morë dy boca? Ja nisi po kesh. Tha, dej në 350 në shkuftë mirë, tha, i morrim. Mi morën 350 gram gjak. Ish motra Adem Ademit. Thash, motra amaneti Zotit. Çka di shanë që shkon, a që shjau dhonë? Thash, e kem një grup gjakun. A bën m'ja dhonë vllau tem gjakun tem? I shkun lot, vrrrr. Hajt bre vllo, tha se po. Apo më kuptan? E kum taku edhe masa në i motrën Adem Ademit. E tash, une, shkijet më thanë, mu duhet me ardhë në supë, për dit. Për dit jom shku më loshin për jashtë që atje unë gjun, në do kartona, rosha, veç me më komprimitu. Vishin, vishin, shqiptare, shqiptare, shqip falshin vlonë, ku e di, vetshin për Stojanin e për Jovanin aty. Unë e rotë, e qitë kish ka u kryt nalt atje, i mere, ustaj, qu! U që isha haj me det, thejsha po më këshyrë krejt bota. Do me thonë kryesore ka shpëtu vllavi për aty ytë? Pe aty ytë vllau pështoj. I dham gjak vllaut, nejti një muj, nejti në spital. Një muj dit, jom shku për dit, jom shku te Jankoviqi, edhe ja kum dhonë do paro, edhe ma ka dhonë një letër Jankoviqi me shku në me vizitu vllaun kur duhen. Aty unë rejsha me shkije, me polece, me ata, kum nej me vlla, edhe u qu vllau, e mora pe atyhit, e prum, e qova te miku, te motra në Shipol, pe atyhit, e kemi prun në Vojnik. U qu vllau, ja filloj shkollës, mësimit, shku në kriminelt, po sa dul për shkollë, e morën hajde në informacion, ke Agim Jonuzi ke me ta, Agimit i thëjnë ec ti, mas një orë ardhë Agimit e në dhe ka thonë Hakin e kanë morë do njerëz të qekes tesha zeza me do kaçketa, ka e kanë qu nuk e di, jemi qu me babën, e me djalë të vllaut Kastriotin, e jemi shku drejt në Skenderaj, edhe e kem kërku Sami Lushtakun. Samia s'na ka pranu, dalshin këtu është, u kthejshin s'o këtu, 2 orë, jemi shkue te Sahiti, ish atëherë i policisë ai. Edhe ai, edhe 2 orë i hupëm aty. S'na dulën fare. U kthym te shtëpia. Kur u kthym te shtëpia, Miftar Qerimi. U bon veç aksham. Nuk dishim. U bon veç aksham. Miftar Qerimi edhe Shermet Hajzeri erdhën te dera. Kur erdhën, thanë, na ka thirrë.